është bërë një dakordim ndërmjet zëvendës kryeministit Besnik Bislimi, që është përgjegjës për integrimin evropian, dialogun dhe zhvillimin, me emisarin e posaçëm të Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor dhe dialogun Kosovë-Serbi, zotin Miroslav Lajçak, lidhur me atë se si duhet zbatuar qëndrimi i 27 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian i datës 3 qershor, pra ne kemi një dakordim. Shtetin e Kosovës e përfaqëson Qeveria e Republikës. Qeveria e Republikës ka dërguar zëvendës kryeministin Besnik Bislimi. Bashkimin Evropian e përfaqëson zëvendës presidenti i Komisionit Evropian për politikë të jashtme dhe sigurisë, përfaqësuesi i lartë Josep Borrell. Ai e ka dërguar përfaqësuesin e vet, emisarin special Miroslav Lajçak, është arritë dakordimi. Pra, se si duhet të zbatohen kriteret e qëndrimit të Bashkimit Evropian, janë takuar këta dy dhe kanë arritur një marrëveshje. Dhe kjo marrëveshje duhet zbatuar tash. Pra kemi një dakordim midis Bislimit dhe Llajçakut. Kjo duhet zbatuar. Dhe kjo ka të bëjë me deeskalimin. Unë nuk besoj që ndonkush pret që pa u bërë deeskalimi i plot të kemi zgjedhje në veri, por natyrisht që ne vazhdojmë punën edhe më tutje. Ne jemi duke u përgatitur që të ketë zgjedhje të parakoshme në veri të Kosovës, ndërkaq por këto masat që janë marrë ndaj neve, e të cilat janë quajtur të përkohshme dhe të kthyeshme, pra reversibile, natyrisht që presim që ato të hiqen sa më parë dhe është e logjikshme që kjo do të ndodhë paraprakisht. Pra nuk bëhet fjalë për kushtëzime, por bëhet fjalë për rendin logjik të gjërave që duhet ta ketë si hap të parë zbatimin e dakordimit ndërmjet Bislimit dhe Llajçakut për 3 qershorin, i realizuar në Bratislavë dhe që natyrisht e krijon atë normalitetin minimal për zgjedhjet e parakoshme. Kurse sa i përket këtyre kryetarëve të komunave në veri, natyrisht që unë i njoh ata, i kam takuar jo të gjithë, në njërën prej pritjeve kam takuar edhe kryetarën e komunës së Zveçanit, mund t'i takoj, por tash nuk e di sa është i këndshëm takimi me mua, sepse kur takohen njerëzit me mua, unë ju them shkonin punë, jo mos shkonin punë. Pra takimi me mua nuk është problemi, a ka takim, a s'ka takim. Problemi është që unë them me shkun punë, se po të ecë rroga. Kur të ecë rroga, me shkun punë. E këtu në është një lloj vështirësie. Edhe dallimi me kryetarin e partisë që ka zhvilluar takim të këndshëm atje.